teksa Kiara përqafoi me Efin, ajo ndjeu se tensioni po zhdukej ngadalë. Ajo e dinte se ishte e rëndësishme për të që të korrigjohej me Efin pasi të gjithë jetonin në të njëjtën shtëpi dhe tensionet mund t'i përkeqësonin gjërat. Kiara ndjeu një lehtësim teksa përqafoi Efin dhe mundi të shihte që Efin ndjeu të njëjtën gjë. Kiara filloi të fliste me Efin për interesat dhe hobit të tyre dhe zbuluan se kishin shumë gjëra të përbashkëta. Ata folën për filmat dhe shfaqjet e tyre të preferuara televizive, madje Efi i tregoi Kiarës disa nga pikturat e saj. Kiara u habit se sa e talentuar ishte Efi dhe kërkoi falje që nuk e kishte parë më herët. Dy vajzat e kaluan pjesën tjetër të mbrëmjes duke qeshur dhe duke biseduar. Dhe Kiara ndjeu sikur kishte fituar një mik të ri. Ajo e dinte se ishte e rëndësishme që ajo të ishte e sjellshme dhe e vëmendshme me të gjithë në shtëpi, madje edhe me ata me të cilët kishte konflikte më parë, teksa i than njëra tjetrës natën e mirë. Kiara u ndje mirënjohëse për mundësinë për t'u korrigjuar me Efin. Ajo e kuptoi se ndonjëherë duhet pak përpjekje për të lënë mënjan mosmarrveshjet dhe për të bërë paqe, por ja ka vlerë gjithmonë në fund.